Kam mjaftuar një shkëndi në gabinat elektrike që i gjithë spitali i Durrësit të përfshihej nga zjarri. Sipas policisë, zjarri ra pak pas mesnatë, fillimisht në pavionin e ortopedisë e më pas është përhapur me shpejtësi në katet e tjera. E gjithë kjo situatë krijoi panik te pacientët, të cilët u evakuan me njëherë nga dhomat ku ndodheshin në pjesën e paprekur të godinës. Por si pasojë tymit të krijuar, u asfiksuan 5 pacientë, të cilët janë dërguar në spitalin e traumës në Tiranë për mjekim më të specializuar. Ata ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Rekomandohet që rreth orës 12:20-12:25 të natës mund të ketë pasur një shkëndij elektrike në panelin e elektrik të katit të parë që ka komunikuar me panelet e tjera të katit. Ka qenë një situatë që pacientët dhe personeli me të drejtë janë shqetësuar, ka pas tym të zi, që bëri të pamundur ndenjen akoma në pavion, kështu që në këtë mënyrë gjithë stafi është mobilizuar dhe kanë evakuuar të gjithë pacientët. Sipas hetuesve, zjarri i rënë në spitalin e Durrësit është aksidental. Thank you.